kızım minicik. Çayka baba da gelin sipişe mi? Şuraya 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 da yazmış diye Rejik ma mabe tonë, ngrenë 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 ma mabe tonë, Ti të rregulloj pak si të mu. E fut bujnë i legja se 30 vjeqarës më dojnë. Ti të rregulloj pak të rrë. U vraj që i gu vraj. Sërbi! O bledo, o bledo, jam një mu. O, këmë gjithi një mu. Këmë kanë... Pa kapi më fama njërë do. Po bledo, kam dhe orë të në. Dhe do të përgjizoni.